Pse? Pse këta jesh me tonë, po këta i përkrahin shpijet ma shumë. Po ç'bëne? Për shta Hashimi ka hup vetë vetën. Për shta Hashimi ka hup edhe emrin e ushtrisë. Pse këta zajednicën me gjithë ato që pse pranojnë ato? Ka pranu? Zajednicën. Zajednicën e Serbisë. A u çliru vetë Kosova? A me bashkësinë ndërkombëtare me SHBA e Amerike po Aty e dim tonë që pa mani, pa, pa mani mu, dikush nuk bëhet. Edhe ti me konë edhe unë nuk ki qare pa i pranu do sene. Se unë shkumë, a pe sheh, këtu, KQZ-ja, listën serbe s'e certifikun. Kryesisht Vetëvendosja, se bojmë na për vota. Nuk e dojmë na listën serbe mu met atdhetar. Veç për vota? Mirë po, për vota. Po, vallaj për vota. Edhe lista serbe, se unë që të i kam krejt fotografit, Albini me ka unë. Edhe nuk e kanë certifiku Amerika, Evropa, menjëherë, tha, na, ka dal, ka dal, ja shkurtu. Kërk edhe certifikun pa qare. Po kupton? Kush është ministre e drejtësisë në Republikë Kosovës, a e din? Republikën që e ka shpall Hashim Thaçi, kush është ministre e drejtësisë? A o burrë a gru? No, a s'di. Ja unë po të kallzoj. Është Albulena Haxhiu. A kur ishin në pozitë, ka ishin pushteti s'pe gjon Astrit Deharin kush e myti në burg. Këta janë 5 vjet pushtet, zyrja me mostër të Astrit Deharit Prizren nuk kall, sa ke ministër kjo, sa ke pushteti. A është e vërtet, a u kall? Po, është e vërtet, po. Se, mu më vjen keq. Unë shqiptar, ti shqiptar. Kosovar, je mirë në kam bon Kosovar, jo shqiptar. Shqiptar jam vetë Shqipnis, që jam kalon në vedi. Ti plis bardh, unë plis bardh. Unë në kohë, ti në kohë. E tashti na shohi kejt populli. Mujnë me na kritiku, mujnë me na kesh këtë moshë. Po, unë nuk e kam për politikë. Për politikë, kurrë s'isha orë të qyke. Unë i kom marrë dy bilbyla të vogël këtu me knu, edhe me e kallzu atë, thëshin plesht. Fal, mush ma menin jam me ty. Po na sot, ti ma mush menin, unë s'bon në apet. Hajde ta vetmi po, po po plak? E pse kjo Albulena Haxhiu po thot ma kollaj po të kom me listën serbe, se që kom Albin Kurtin. Për çka? Qysh ma kollaj? Ma kollaj po të kom me listën serbe. Kush po thot? Kush po thot? Kjo Albulena Haxhiu. Albulena Haxhiu është e Vetëvendosjes është. A? Albulena është e Vetëvendosjes. Jo, po, qysh tha ky? Për të Mos po thu Vjora Çitaku se Albulena. Qajo theke? Ma kollaj e kom me listën serbe se me Albin Kurtin. Pse? Albulena Haxhia? Po. Ma kollaj baj me me listën serbe se Jo, po se Albulena Haxhia me listën serbe unë. Po, jo. Gabim, sot e një. Jo, bre. Ja, mirë e ka. Bash mirë e ki. Jo. Na ka thonë. Albulena Haxhia. Jo, ajo ka thonë, ajo ka thonë këtu në pe... E me Albinin e vi shkon figura, jo. Jo, Qysh? sot e Jo, jo, mos u bëj. Ej, gabim e ki, nuk është Albulena ajo, mos u do të Jo, po, nuk është Albulena ajo, po. Vjora Çitaku, mos e do. Po, pa di që tha ky për çito që është. Po. Ky, çka është ajo? Po. Me bollja, kishe. Po. Hej, ajo ka thonë ma kollaj boj me listën serbe se me Albin Kurtin. Ej, Babjak, Babjak, mos ma kthej shpinën. Mos ma kthej shpinën, pshtatu si të koshia. Ej, që ta qesë edhe jastikit. Po, nuk e ta thonë. Po, pse po thoni Albin Baba ju? Na po i thom Albin Baba se ai është babë. I ku është babë. A? Tja ke po edhe thëmija, edhe thëmija sa të rruga, si të quhet me gjumi, hot, Albin Baba. Pse? Po mirë. U ka nimu thëmive. Edhe po. është nimu po, thëmive, e është nimu popullit se ka marrë. Studentët për vota. Studentët me telefon, paret e shtetit, studentët dashur kanë 100 euro. Dulën student në për letë televizore. Edhe tha me ke që ka. A pajtoheshi me thirin Albin Baba? Jo. Pse? Pse? Baba eme ka pas emrin Deli Baftia. Po? Nona em ka lënë 6 muaj nuk e njoh. Pa emrin s'ka nevojë. Edhe Hashim Thaçit do i thyn bo, po bob s'e kam. E simpatizoj, e du bobën, nënën ja du se edhe fetar edhe atdhetar bob e bagjysh jam. A bob ju, bob e kam Delin. Po këta.